Patriota që shka thonë joni për para s'pja për menemnin, një drejt që malu i këtu. Jo, tu një drejt, babi, ka e vullu, këtu kotila e drejtësit, babi, këfare fise, teze, doje, bobe, none. E tona, babi, krejt ferin këtu, krejt jajt e ferit në këtë ven, kanal, babi, mi kanë ka politika. Ma se përben drejtësit në vlo, musliman. Po, që shmi thonë drejtësit ndryshe, politikan për mdoge, dy si shmi farë. Po, dja jenë men. Po, që shmi thonë? Ma se përmen. Ma mirë, mas me përmen. Ja, do të mi thonë disi shosë. Ma shatë me përmen? Ja, do të mi thonë. Pa ti përmi stërpik e venin. Me shka me stërpik ojë? Stërpik e venin, o vlo, mos e lima në mos e lima të himra e në gjën. Jo, hozo, këtu s'kryin mo pun stërpik, ja këtu asë rukje, asë bekim i dhe pi popës. E pe krejt djetarëve muslimon, babi i kësko që i e hek shëjtonin se i kalëshu vetë në se cilën pore. Djek një vetë. Qysh? Djek një vetë. Kujna mjatë, su një djekë, babi, këse i kanë milionat ashtaj, kanë miletin për masë, kanë votat. Hoz? A dhe jetë ju ditë që e të thonë? Po, dhe politikantë, shënë i politikantë, më së të dozë, du i politikantë të shëjtoni këtu, shëjtoni ka evolu, ka i në trup politikonit. Për në kërgjëj mërë me thonë? Pse, mërë, hoz? Për në kërgjëj me thonë? Pse? Pa ti që më shtimë burgë? Ja, mërë, shtimë. No, po, mire kimi, hozë allartë të letë, është hozë allartë i shtinë në burgë. Po, finë nga shtinë në burgë? Po, po, ju shtinë, o fakt. Hozë allartë i shtinë në burgë, se më s'pështi njëni tjetërin të vjetë, hozë. E që përthu me bota shtime ju në burgë? Jo, më shire telefoni, më s'kifaj, më shire telefoni. Në faqe më shili? Se më njerë thujnë nëzitje për terrorizm ta. Këta kur të vjetën së nëzitje për terrorizm. Kur dalin kundër Amerikës nuk nëzitje për terrorizm. Këta, babi, këta kanë imunitet. Hozë, mire ki. Mire ki. Për në me po,